Pas vrasjes e 25 vjeçarit Klodian Rasha nga efektivi forcave Shqiponia, qindra të rinj u drejtuan para kryeministrisë duke kërkuar drejtësi për Klodianin. Policia u kape pa përgatitur dhe brenda pa kohësh situata doli jashtë kontrollit. Pas trazirave të datës 9 dhe paralajmërimit se protesta do të vazhdonin, ministri i Brendshëm Sander Lesha i dha dorëheqjen. Pas marrjes së ftimit për ngjarje, ministri i Brendshëm ka informuar dhe më ka vënë dispozicion dorëheqjen e tij. Këtë herë dorëheqja u bë publike nga kryeministri Rama e më pas nga vet Leshaj. Kjo nuk e ndryshoi situatën e cila degradoi në dhunë e përplasje mes policisë e protestuesve, madje edhe hedhje të gazit lotësiellës. Protesta ka pasur të njëjtën panoramë dhe ditët në vazhdim, me akuzën e organizimit, grumbullimit dhe manifestimit të palishëm, shkatrimin e pronës publike dhe private, si dhe plagosjen e punonjësve të policisë. Policia ka kryer rreth 100 arrestime e mbi 200 procedime në gjendje të lirë. Trazira janë shënuar edhe në Korçë, Shkodër, ku protestuesit kanë thyer xhamat e bashkisë dhe djegur selinë e Partisë Socialiste. Protesta vazhdon në ditën e saj të 6-të me kërkesën drejtësi për Klodianin.